Zbritja e Kuranit. Imam Aliu, paqja qof mbi të, ka thënë: Kurani ka zbritur në 3 pjesë. Një pjesë, një e treta, ka të bëjë me ne, Ehli Beitin dhe armiqtë tanë. Pjesa e dytë ka të bëjë me moralin, etikën dhe shembujt. Pjesa e tretë ka të bëjë me detyrat dhe dispozitat.